अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। Hazrat Mesihu premtuar Islam në libër të tij thot: Edhe për lutjen e vërtet duhet lutja. Në një vend tjetër ai thot: Njëherë mendova që cili është ndryshimi midis salatit dhe lutjes. Në një hadith thuhet se salati është lutja, namazi është bërthama e adhurimit. Në një vend tjetër Mesihu premtuar thot: Mbani mend, namazi është një gjë e tillë që ta përmirëson edhe botën edhe fen. Ai që falet namazi e shpëton atë nga pahishmëria, nga të gjitha llojet e veprave të këqija. Mandej ai thot: njeriu nuk e ka në dorën e tij të falë një namaz të tillë. Do të thënë që të shpëton nga namazi, që të shpëton nga pahishmëria dhe veprat të këqija. Edhe pse Zoti e tha në Kur'an, por një namaz të tillë njeriu vet nuk mund ta falë. Mesihu premtuar vazhdon të thotë: këtë namaz nuk mund ta gjesh pa ndihmën e Zotit. Namazi që ruan nga pahishmëria dhe veprat e këqija nuk mund të vijë pa ndihmën e Zotit. Të gjitha këto gjëra në tërheqin vëmendje që lutjet dhe adhurimet tona duhet të kenë një mënyrë të drejtë. Çfarë është ajo? Çfarë rezultatesh duhet të gjejnë përmes lutjeve dhe adhurimeve? Këto adhurime dhe lutje apo namaze si mund të arrijnë nivelin e pranimit të Zotit të madh, nivelin e pranimit te Zoti i Madhërisëm? Nëse i kuptojmë këto gjëra dhe nëse e kemi ditur që pikërisht adhurimi është qëllimi i jetës sonë dhe vetëm duke arritur këtë qëllim mund të na lulëzojë bota dhe ahireti, atëherë ne do të lëmë të gjitha gjërat dhe fillojmë të përpiqemi për ta gjetur këtë synim të rëndësishëm. Por, siç keni dëgjuar që tha Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam, që edhe lutja kërkon lutje.
dhe qëllimin e krijimit dhe të gjitha këto pa ndihmën e Zotit nuk mund ta arrijmë. खुदा की मदद और इस्तिआनत के बगैर हासिल नहीं हो सकता। Vetëm nga përpjekjet tona ne nuk mund të arrijmë qëllimin e jetës. अपनी पैदाइश के मकसूद को नहीं पा सकते। Zoti i Madhërisëm, që është tejet i mëshirshëm ndaj robërve të tij, अपने बंदों पर बेइंतहा që në surën e parë të Kuranit në ka mësuar këtë lutje dhe ka porositur të bëjmë këtë lutje ये दुआ से në 5 vaktet e faljes, और 5 në farzet, sunetet dhe në nafilet. सुन्नतों Ajo lutja është हर रकत में Iyyaka na'budu इस दुआ wa iyyaka nasta'in. Do me thënë, o Allah, ne vetëm ty të adhurojmë कि dhe vetëm अल्लाह ty duam të adhurojmë, por ne nuk mund ta kryejmë këtë detyrë derisa ti nuk na ndihmon. हम इसका हक अदा नहीं कर सकते जब तक Pra, nëse një besimtar kur e bën këtë lutje me gjithë shpirt, एक दिल की e me gjithë sinqeritet, e me gjithë përullësi, पुकार के साथ जब एक मोमिन atëherë Allahu ja mundson lutjen e vërtet. हुजूर को याद करता है तो फिर अल्लाह ताला उसको Pastaj një tjetër mëshirë e Zotit që kemi është se na vjen muaji Ramazanit çdo vit dhe na jepet mundësia t'i afrohemi më shumë atij. Madje Zoti edhe deklaron se ai e ka prangosur edhe shejtanin. ऐलान फरमाता है Ai deklaron që do të ndihmojë çdo rob të sinqert që vjen tek ai, कि मैं हर उस बंदे की मदद që beson plotësisht në të, करता हूँ zbaton porositë e tij, premton që ta shetutje do të adhurojë vetëm Zotin, edhe atëherë Zoti ua plotëson lutjet robërve të tillë. खालिस होकर सिर्फ और सिर्फ मेरी इबादत करने और मेरा खालिस अब्द बनने का Pra, ndaj mungon vetëm तो मैं vullneti i robit अपने ऐसे बंदों की तरफ tek Zoti i mëshirshëm, asgjë nuk mungon. बस अगर कहीं कमी है तो हम बंदों में कमी है। खुदा ताला के एहसानों Mungesa është vetëm që ne nuk i kërkojmë atij. कमी नहीं Veç kësaj, në kohët tona Allahu i Madhërisëm dërgoi të dërguarin e vet për edukimin ton, अपने फरिश्तादे को i cili हमारी ka ardhur si shërbëtor i përkryer i atij robit जो të उस përkryer खुदे कामिल që ua kishte mësuar njerëzimit के mënyrat, तौर पर आया है mjetet për të lidhur me Zotin खुदा ताला से मिलाने और उसको अपन dhe për të bërë robrit e tij të sinqert e për t'i kërkuar ndihmën e tij. बनने की Ndaj, tani dua t'ju lexoj disa fragmente nga shkrimet e Hazrat Mesiut të premtuar e selam, तो इस्लाम के të cilat hedhin dritë mbi ajetin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. नाबुदो वही Me çfarë hollësie dhe thellësie वजाहत करो Hazrat Mesiu premtuar e selam në ka shpjeguar kuptimin e këtij ajeti. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम Nëse ne do ta kuptojmë atë dhe ta bëjmë pjesë të jetës sonë, Allahu na mundsoft këtë, atëherë ne do të jemi ndër ata që përpiqen ta kryejnë detyrimin e adhurimit. बनाने की Allahu na mundsoft këtë, बनाने वाले बन जाएं अल्लाह ताला हमें इसकी që तौफीक अता फरमा दे që të jemi ndër ata që do të përpiqen ta kryejnë फिर हम detyrimin e adhurimit. अबूदियत का हक अदा करने की Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur ne përpiqemi të përmirësojmë adhurimet që bëjmë या हम dhe me shumë përullësi duke qenë para Zotit के मयार हासिल करने की कोशिश करें të arrijmë nivele të larta të adhurimit. मयारों को हासिल करते हुए अल्लाह ताला के हुजूर Kur do të ndodhë kjo, vetëm atëherë ne mund të hymë në grupin e atyre që quhen robërit e Zotit të gjithëmëshirshmit. जो अब्द रहमान कहलाते हैं Ne do të jemi ata që forcojnë besimin, उस पुख्तगी को ashtu siç na porosit बन सकेंगे Allahu i Madhërisëm, कि ose siç pritet nga një besimtar i vërtet. या जिसको एक मोमेंट से जिसकी एक मोमेंट Do t'ju tregoj disa gjevahire të urtësisë së Kuranit që na ka dhënë Hazrat Mesiu premtuar e Islam, të cilat ai na i ka lënë në shkrimet e tij.
इस खुदाने के Ai thot, मैं से चंद pra आयत पेश करूंगा Hazrat Masihu Premtur alayhi salam thot, जो आपने अपने लिटरेचर में हमें fjalin iyyaka na'budu, vetëm, domethënë vetëm ty të adhurojmë. Allahu i madhërisëm e ka lënë para fjalisë iyyaka nasta'in, domethënë vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. का नस्तईन से पहले रखा है और इसमें बंदे के Kështu adhuruesit i janë kujtuar mirësitë e Zotit Rahman që ai i ka dhënë para se t'ia kërkojë ato. अपने रब का शुक्र Me fjalë, robi duke falendëruar Zotin e vet thot: O Zoti im, të falenderoj ty për bekimet që mi dhe nga atributet e tua të Rabbit dhe të Rahmanit, mirësi të cilat जो तेरी mi ke dhënë para se të kërkoja ty. सवाल करने वालों के सवाल Tani unë vetëm prej teje ndihmë kërkoj për çdo rehati, से पेशतर तूने मुझे अता कर रखी kënaqësi dhe lumturi तुझसे ही dhe sukses dhe për të arritur të gjitha ato qëllime कामयाबी të cilat और उन मकासद jepen vetëm pasi të lutemi ty जो दरखास्त e pasi të kërkojmë ty, मांगने और दुआ sepse ti je dhuruesi më i तू mirë. बेहतरीन अता करने वाला है बस Pra, जब बंदा kur robi duke kujtuar mirësitë e Zotit, të cilat Zoti na ka bërë nga atributi i tij Rahman, अपनी kur robi e falenderon atë, atëherë ky lloj adhurimi, गुजार बनता है hapi i parë për të bërë robi vërtet. इबादत Kur robi और arrin बनने की तरफ ta perceptojë këtë nivel adhurimi, atëherë vetë ju vjen dëshira për të paruar në adhurim. कर लेता है तो फिर Atëherë robi i thot Zotit: की कोशिश होती रहती këto nivele të ndryshme që ke lënë për të bërë rob, dua t'i kap ato. कि ये जो तूने अब बनने के मयार हासिल करने के Dua të përfitoj nga të gjitha llojet e bekimet e tua. उनको भी मैं हासिल करना चाहता हूँ तेरी हर किस्म की नेमतों से भी Dua mjetet për përparimin tim si shpirtëror, अपनी ashtu edhe material. की Por të gjitha këto nuk mund të bëhen pa ndihmën tënde. Nuk mund të më vinë pa ndihmën tënde. लेकिन Ndaj, ndihmo më. तेरी मदद Pra, के बगैर kështu pastaj e hapen dyert e ndihmës बस prej Zotit फरमा, dhe robi arrin të kap nivele të larta. की मदद के दरवाजे भी खुलते हैं Pra, Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam thotë se nëse do të bëhesh rob mirënjohës ndaj Zotit për bekimet që të ka dhënë nga mëshira e tij, atëherë të vjen edhe për të lutur, उनके शुक्र edhe për t'i kërkuar ndihmë atij. Pra, kjo është ajo pika kryesore dhe çdo ditë ne duhet ta kemi parasysh këtë dhe duhet të bëjmë lutjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. और रूह Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. में Lidhur me faktin se pse Zoti na ka tërhequr vëmendjen për këtë lutje, Hazrat Mesihu premtuar thotë: आप इस बात की वजाहत फरमाते हुए këto ajete janë nxitse për ne që ta falenderojmë Zotin për bekimet që na dha, कि और इन आयात में janë nxitse për t'i kërkuar Zotit të na përmbush shpresat tona të pastra e të larta, उनके लिए në mënyrë që ju të bëheni rob mirënjohës së Zotit për gjithmonë. Veç kësaj, këto ajete e kujtojnë robin ta mohojë fuqinë e vet dhe të lidh shpresën vetëm me Zotin e ta derdh veten përpara Zotit, e ta derdh veten para Zotit për gjithmonë, duke ju lutur atij, उससे duke pasur edhe frikë, po ashtu edhe shpresë. दुआ आजिज़ी और हम्द करते हुए Duhet të jetë si ajo foshnjë që qëndron në prehrin e nënës. और खौफ और उम्मीद Pra, के साथ उस शीरखार बच्चे की Këto ajete nxitin robin të mendojë se si ai përherë është nevojtar i Zotit मखलूक से और ज़मीन की सब dhe të heq dorë nga मौत të gjitha यानी पूरी ताल्लुक lidhjet e tjera të kësaj bote. के Pra, siç tha Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam, këto ajete më së pari e nxitin robin që ai të bëhet rob mirënjohës i Zotit. शुक्र करने I japin mësimin e lutjes dhe të durimit në mënyrë që ai me vendosmëri e me दुआ
paluhatshmëri të hyrë në grupin e atyre की तरगीब दी है। që gjithmonë qëndrojnë të duruar dhe mirënjohës. इस सब्र की वजह से, इस दुआ मुश्किल मिजाजी से दुआ की वजह से Pikrisht këta i bekon pastaj Zoti. Pastaj Hezuri tha, veç kësaj këto ajete e kujtojnë robin ta mohojë fuqinë e vet dhe ta lidh shpresën vetëm me Zotin e ta derdh veten para Zotit përgjithmonë, duke i u lutur atij, duke pasur dhe frikë po ashtu edhe shpresë. Domethënë, veten nuk duhet ta kujtojni diçka. Të gjitha fuqitë i takojnë Allahut. सब ताकतों का मालिक Këtë realitet duhet ta keni parasysh. जो इंसान के जहन में Prandaj, derdheni veten para tij. उसके आगे Po ashtu, të gjitha lidhjet e botës që vijnë karshi lidhjet së Zotit, duhet i shkëpusni ato. तमाम दुनियावी वसीलों और Kur do të bëheni ashtu, अल्लाह ताला kur से ताल्लुक के as nuk do të keni besim në fuqinë tuaj, as nuk do ta vlerësoni veten si diçka, e as nuk do të keni besim në lidhjet dhe fuqitë e botës. ना अपने नफ्स Vetëm atëherë mund të bëni lutjen Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ashtu siç duhet. सा होगा, तब ही इय्याका नअबुदु Pastaj व इय्याका नस्तईन Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam vazhdon të thotë, की njeriu vetëm nëse pranon plotësisht dobësinë e vet, तेरा फरमाते हैं इस तरफ तवज्जो दिला vetëm atëherë ai mund të bëjë ashtu siç duhet lutjen Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej teje ndihmë kërkojmë. Gjithashtu këto ajete janë nxitse që ta fitojmë bindjen që ne jemi krejtësisht të paaftë. इसी तरह इन आयात में इस अमर का इकरार Me fjalë, robrit luten, o Zot, nuk mund të adhurojmë ty pa marrë vetë ndihmën tënde. की तौफीक के बगैर Nuk mund të shkelim rrugët e pëlqimit tënd pa ndihmën tënde. हम तेरी Ne punojmë vetëm përmes ndihmës tënde dhe vetëm me atë bëjmë lëvizje. Pas teje हरकत करते हैं। ne vrapojmë të djegur siç digjen ato gra në breng që nuk kanë shpresë që fëmijët e tyre mbijetojnë, रही होती हैं ose siç digjen ata të dashur që kanë humbur dashurinë e tyre. होते हैं तेरी Pra, Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë se duhet të keni një djegje në zemrën tuaj për ta gjetur Zotin. और गुरूर को छोड़ने के लिए Dhe dha shembullin पहली बात e asaj nëne që brengoset nga malli për fëmijën e vet, अल्लाह ताला को हासिल करने की और उसकी मिसाल ose ai që trishtohet thellë nga malli për të dashurën e vet. कोई औरत अपने बच्चे की मौत में भूल Pastaj Hazuri thot Mesihu premtuar, është një fragment në gjuhën arabe që जो अपने महबूब pastaj thot Hazuri thot, këto ajete gjithashtu janë nxitse për të hequr dorë nga mendjemadhësia e për të besuar vetëm në fuqinë e Zotit gjatë problemeve apo shqetësimeve के पेचीदा हों e për t'u bërë rob të përulur. के घेर लेने पर महज Me fjalë, Zoti thot, o robrit e mi, पर भरोसा करने की mendojeni veten si të vdekur, आज लोगों में शामिल dhe çdo rast dhe çdo çast Zotit kërkojini fuqinë. बंदो अपने आप को मुर्दों की तरह समझो Prandaj asnjë i ri nga ju të mos mburet me forcën e vet, निकुवत पर e as ndonjë plak और ना të mos mbështetet te shkopi i tij, e as ndonjë i mençur të krenohet për mendjen e tij, e as ndonjë dietar të besojë dijen edhe mjeshtërinë e tij, e as ndonjë njeri që merr shpallje të mbështetet e krenohet për shpalljet, keshfet apo lutjet e tij, sepse Zoti është ai që bën atë që do dhe këtë doje hedh poshtë dhe këtë doje e fut në grupin e robërve të tij të zgjedhur. और जिसको चाहे अपने खास बंदों में Pastaj Mesihu premtuar thot, ajeti Iyyaka nasta'in, pra vetëm prej teje ndihmë kërkojmë, na tregon për impulsin e lartë të nefsin që na urdhëron për të keqen, i cili largohet nga veprat e mira aq shumë sikur të jetë një deve e tërbuar që nuk lën askënd t'i hip. Ky nefs është si një gjarpër që është shumë helmues, që ka kafshuar çdo kënd edhe çdo gjë. और उसने हर Ose ai është si tigri që kur vërsulet nuk kthehet. और तू देख रहा है Asnjë fuqi nuk e mposht dot këtë nefs, përveç fuqisë së Zotit që shkatron shejtanët. पीछे नहीं हटता कोई ताकत कुव्वत Kjo pjesë pra është në gjuhën arabe nga libri i Mesihut premtuar, Karamat us-Sadiqin. जो शैतानों को हलाक करता
Pra njeriu kur lutet dhe gjatë lutjes nëse do të ketë parasysh këtë mendim që nefsi nxitës e çon te veprat e këqija dhe dëshiron t'i shpëtojë atij, atëherë ai e kupton që nuk i shpëton dot nga fuqia dhe përpjekjet e veta. Atëherë vetëm Allahu është ai që mund ta shpëtojë atë nga sulmet e shejtanit dhe mund t'i mundsojë për veprat e mira. Robi duhet të tregohet hiq dhe i përulur dhe t'i lutet Zotit duke thënë: O Zot, vetëm ti mund të shpëtosh nga shejtani. Nëse ata që janë robrit e Zotit, robrit e zgjedhur të tij, luten në këtë mënyrë edhe nuk mund të rinë pa ndihmën e Zotit, atëherë një njeri i thjesht sa shumë duhet t'i lutet atij. Ne gjejmë një shembull në Kur'an, në Kur'anin famlar, pra shembullin e Hazrat Jusufit, i cili kishte bërë lutje pikërisht për t'i shpëtuar nefsit Amara. Kur'ani thot, Jusufi kishte thënë: "Wa ma ubariu nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Illa ma rahima rabbi, inna rabbi la ghafurur rahim." Do me thënë, unë nuk e shfaqsoj veten, unë nuk jam i pastër nga gabimet. Nefsi im është shumë i nxitës për veprat e këqija, përveç se nëse më mëshiron Zoti. Edhe Zoti im është shumë mëkatfalës dhe shumë i mëshirshëm. Pra, kjo është lutja e Hazrat Jusufit dhe ky është mendimi i tij. Edhe pikrisht kjo lutje, ky mendim pastaj na ndihmon që të bëjmë më mirë lutjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhe ne si njerëz të thjesht mendojmë që nëse profetët luteshin ashtu, atëherë si duhet të lutemi ne? Pastaj Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot: fjala na'budu, të adhurojmë ty, është vendosur para fjalës nasta'in, do të ndihmë kërkojmë. Ka shumë gjëra të tjera në këtë renditje. Disa prej tyre do të shkruaj këtu. Për ata të cilët nuk janë kryeneqës, por i duan ajetet e surës El-Fatiha dhe vazhdimisht kthehen pas tyre. Ato pika janë: Zoti u mëson robërve të tij një lutje të tillë, e cila u sjell fat. Zoti thot: O robërit e mi, më kërkoni me përulësi dhe me adhurim dhe thuajini: iyyaka na'budu, o Zot, ne vetëm ty të adhurojmë. Por ne jemi të zhytur në halle, probleme, turp, mendime të shejtanit, vegime të kota e shkatruese, ide të errta. Jemi të zhytur në një ujë të përballtur. Jemi si ata që mbledh dru gjatë natës dhe ndjek vetëm hamendjen, e nuk po e gjejmë besimin e plot. Pra, në iyyaka na'budu kemi shumë shqetësime dhe ne nuk kemi fare besimin e plot. Jemi të hutuar. Zoti, duke marrë në konsiderat gjendjen tonë, na ka mësuar këtë lutje dhe pastaj edhe na jep premtimin e pranimit të lutjes, sepse pastaj thot iyyaka nasta'in. Kur njeriu, domethënë, prej teje ndihmë kërkojmë. Kur njeriu e kupton gjendjen e vërtetë të tij, ai patjetër bën lutjen e iyyaka nasta'init. Atëherë Zoti vjen për ndihmë. Pastaj Hazrat Mesiu premtuar Islam thot: Zoti thot pastaj thuajini iyyaka nasta'in. Do të thënë, kur ta krijoni këtë gjendje, atëherë thuajini iyyaka nasta'in. Do të thënë, vetëm prej teje ndihmë kërkojmë për të gjetur emocionet e vërteta, pasionin e vërtet, shpirtin e vërtet dhe kënaqësinë e zemrës, dhe për t'i përgjigjur thirrjes tënde, për ta gjetur dritën e dashurinë e vërtet, edhe për t'u zbukuruar me stolit e besimit, prej teje ndihmë kërkojmë, në mënyrë që ne përmes bekimit tënd të përparojmë në logun e besimit
dhe të arrijmë kulmin e qëllimeve tona. Pra, kjo lutje bëhet shkas për të përparuar në besim dhe për të arritur nivelet të larta të tij. Duke na kujtuar se çfarë është kulmi i adhurimit në lutjen Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, pastaj në fjalët Iyyaka na'budu ka edhe një gjë tjetër, që është Zoti i inkurajon robërit e tij që ata të derdhin gjithë forcën dhe fuqinë në adhurim. Dhe si të bindur, çdo çast të ngrejnë parullat, jemi të gatshëm. E të qëndrojnë para tij duke thënë, o Zoti ynë, nuk du të lëm asnjë përpjekje pa bërë në adhurim, por vetëm prej teje ndihmë kërkojmë dhe kërkojmë strehimin tënd që të mos kalojmë në dukje e shtirje. Prej teje kërkojmë mundësinë që na çon drejt udhëzimit. Ne jemi të paluhatshëm në bindjen dhe në adhurimin tënd. Ndaj, shkruana në robërit e tu besimtar. Pra, ky duhet jetë mendimi dhe lutja që ne duhet të jemi të paluhatshëm në bindje edhe në adhurim. Edhe ne duhet të përpiqemi që t'i kapim nivelet të larta të adhurimit. Ne të jemi ata që presin namazin tjetër pas një namazi, siç është përmendur vetë në hadith, që besimtari i vërtet kështu shqetësohet. Ai pret Ramazanin tjetër pasi të kalojë një Ramazan. Ai pret Xuman tjetër pasi të kalojë një Xuma. Pastaj ne sigurisht do të përpiqemi edhe për të arritur moralet e larta. Edhe duke shpjeguar që kjo lutje nuk është vetëm për veten, por është edhe për familjen, për shoqërinë, për xhamatin, edhe për gjithë ne, në mënyrë që të gjithë të futen në hullin e adhurimit, edhe të gjithë të jenë ata që fitojnë pëlqimin e Zotit. Hazrat Mesihu premtuar Islam vazhdon të thotë, një tjetër gjë që është përmendur në këtë lutje është, robi thotë, o Zoti ynë, ne ty të kemi vequar si i adhuruar, ty të kemi dhënë përparësi mbi çdo gjë. Prandaj ne nuk adhurojmë tjetër kënd përveç teje. Ne jemi ata që besojnë që ti je vetëm. Në këtë lutje, robi lutet në veten e parë në numrin shumës. Zoti ka mësuar pra këtë lutje në këtë mënyrë. Dhe kjo për arsye se kjo lutje është për të gjithë. Për të gjithë vëllezërit e tij. Nuk është vetëm për atë që po lutet. Në këtë lutje Zoti muslimanëve u jep mësimin e vëllazërisë, miqësisë, dhe se lutësi ti përfshi edhe vëllezërit e tij musliman në lutjen e tij. Ai të shqetësohet për ta ashtu siç shqetësohet për veten e tij. Pra, kur robi lutet me sinqeritet Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, atëherë ai do të mendojë edhe për të përmbushur detyrimet që ka ai ndaj robërve, ndaj njerëzve të tjerë. Ai do të mendojë se nëse ai dëshiron të adhurojë Zotin, atëherë ai duhet të kujdeset edhe për vëllezërit e tij të tjerë. Kur do të kemi këtë mendim, atëherë shoqëria jonë do të jetë prajësja vet. Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë që ai që shqetësohet për vëllezërit e tij, ashtu si shqetësohet për veten e tij. Kështu duhet të jetë. Pastaj një njeri i tillë kur nuk mund të mendojë që t'ja marrë të drejtën dikujt. Ai madje duhet të angazhohet
në përmbushjen e punëve të vllajt të vet. Edhe duhet të shqetësohet për këtë punë ashtu si shqetësohet për të përmbushur punën e tij. Me një fjalë, Zoti i thot: "O robërit e mi, kini kujdesuni për vëllezërit tuaj. Jepni dhurat njëri tjetrit, edhe mos harroni në lutjet njëri tjetrin. Kjo është dhurata më e mirë që ju mund të bëni për vëllezërit tuaj. Zgjerojeni rrethin e lutjeve tuaja. Në qëllimet tuaja të mira përfshini edhe vëllezërit, prindërit, miqt, shokët, të gjithë." Pastaj Mesihu premtuar Islam thot se në këtë lutje gjithashtu Zoti i ka përmbledhur edhe përpjekjen edhe lutjen. Ata që thonë se përpjekja është kote, vetëm lutja është e rëndësishme, edhe ata kanë gabim. Edhe anasjelltas. Islami është ajo fe që i ka bashkuar këto të dyja gjëra në këtë lutje, vetëm në këtë lutje. Kjo lutje mëson muslimanin që ai të bëj përpjekjen ashtu siç duhet të bëhet, edhe të bëj lutjen ashtu siç bëhet lutja. Edhe pra lutja që thot iyyaka na'budu është, pra vetëm ty të adhurojmë, është ajo pjesë që përfshin përpjekjen, që e çon përpjekjen në kulm. Edhe njeriu, pra që mëson njeriu që ai të bëj përpjekjen deri në fund. Edhe bashkë me përpjekjen, ai duhet të ketë parasysh se përpjekja, edhe pse po bën deri në fund, nuk është e fundit, por duhet të jetë me njëherë ndihma e Zotit. Pra bashkë me përpjekjen, ajo përpjekje që shkon deri në fund, me njëherë fillon lutja për të kërkuar ndihmën e Zotit. Ky është sekreti i përparimit, sekreti i suksesit. Pra këtë mësim Kurani i Madhërisëm jep që në surën e parë, që ai njeri që nuk punon me aftësitë e tij, nuk shfrytëzon organet e tij, aftësitë e tij dhe fuqitë e tij, dhe qëndron vetëm në pohimin se po bëj lutje, po adhuroj Zotin, po lutemi, po fal namazin, ai është kot. Sepse Zoti i thotë se vetëm mendimi që ne adhurojmë Zotin ka nevojë për ndihmën e Zotit. Pra kjo lutje në tërheq vëmendjen për dy gjëra. E para, që ne të përdorim të gjitha forcat tona, edhe të bëjmë të gjitha përpjekjet, sepse ai që nuk përpiqet nuk ka sukses. Si që për shembull bujku, nëse vetëm mbjell far edhe nuk përpiqet, si mund ta korr suksesin? Pra ata që përpiqen edhe nuk bëjnë të gjitha përpjekjet, atëherë nuk mund të korrin suksesin. Bujqt din shumë mirë që ka shumë punë në ar. Pas mbjelljes së farës duhet të hedhni plej, duhet të hedhni ujë, duhet të hiqni edhe bimë të panevojshme. Pra këtë çështje Islami e ka treguar me shumë qartësi. Pra përpjekjet njeriu duhet të bëj me vendosmëri të plotë. Edhe pastaj lutjen. Nuk dihet se çfarë Zotit i pëlqen nga njeriu. Ata njerëz që përulen para Zotit
edhe tregojnë stile të ndryshme të parullësisë. Zotit mund t'i pëlqejë ndonjë stil, edhe Zoti pastaj mund t'i falë të gjitha mëkatet atij. Në një vend tjetër Mesiu premtuar selam thot, Mesiu premtuar selam thot që e drejta e kërkimit të ndihmës i takon vetëm Zotit, edhe e drejta e përpjekjes robit. Prandaj Zoti thot, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, që njeriu duhet të kërkojë ndihmë në te pragu i Zotit vazhdimisht. Një ngjarje të një eshabit të Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam do t'ju tregoj. Ai që shkruan thot se ai kishte parë atë eshab të Mesihut premtuar alayhi salam në xhamin e tij, edhe i cili po falte nga disa minuta të tëra namazin, edhe vazhdimisht vetëm ishte qëndruar në këmbë. Ati i ngjalli kureshtja që t'i afrohe dhe ta shikonte se çfarë po recitonte ai, sepse diçka po përshpëriste. Ai kur ju afrua dëgjonte vetëm iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Edhe vetëm këto fjalë vazhdonte ti përsëriste. Pra këta ishin ata që ishin rritur nën kujdesin e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, edhe që kuptuan realitetin e kësaj lutje. Pra këtë njohje ata e kanë fituar përmes Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Edhe ne këtë duhet ta fitojmë, sepse vetëm pas kësaj ne mund të përmbushim detyrën e adhurimit. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam duke treguar se si mund të përmbushet detyra e adhurimit, thot thot ta dini se iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tregon që të gjitha mirësitë vijnë duke ndjekur atributet e Zotit, edhe duke i përvetësuar ato. Njeriu kur vazhdimisht e bën këtë lutje, atëherë edhe duke i perceptuar atributet e tij, edhe duke ia përshtatur, e jo thjesht duke recituar si papagall, këtë njohje si që kanë pas edhe eshabet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe pastaj eshabet e Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam, dhe ka shumë njerëz në xhamat që e ndjekin këtë rrugë, alhamdulillah. Hazrat Mesihu premtuar alayhi salam thot, me që ka shumë pengesa për të arritur atë nivel, edhe pengesa më e madhe është shtirja dhe dukja. Pastaj është arroganca, edhe devijimi, i cili të çon në rrugët e humbura. Prandaj Zoti ka lënë një lutje të tillë për ata që do të mund të devijoheshin, lutjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, në mënyrë që ata as të mos devijohen, as të mos bëhen arrogant, e as mos të tregohen të dukur. Prandaj thënia e iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'init kërkon sinqeritet të plot, edhe të jep një forcë edhe zemër për të vazhduar rrugën e adhurimit. Iyyaka nasta'in tregon që ne duhet i kërkojmë Zotit dijen edhe njohjen për ta ndjekur rrugën e tij, sepse njeriu nuk mund të gjejë rrugën e shpëtimit derisa ta njoh Zotin ashtu siç duhet.
ai ti mësoj atributet e Zotit ashtu siç janë ato. Pra këtë nivel që duhet të gjejë një rob i Zotit. Duke përmendur realitetin e lutjeve të pranueshme, Mesiu premtuar Islam thot: ta dini se realiteti i adhurimit të pranueshëm, të cilin Zoti e pranon nga mëshira dhe bujaria e tij, ai në të vërtet bazohet në disa gjëra. Si për shembull, duke kujtuar madhështinë e Zotit, të adaptosh parullsinë e përsosur dhe duke parë mirësitë dhe mëshirën e tij, ta lavdërosh atë dhe e duke dashur qenien e tij dhe duke sjell ndërmend bukurinë dhe hijeshinë e tij, atij t'i japësh përparësi mbi çdo gjë dhe duke kujtuar xhenetin e tij, ta pastrosh zemrën tënde me mendimet nga mendimet e shejtanit. Kur adhurimi të jetë i tillë, vetëm atëherë mund ta perceptoni mirë lutjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dhe njeriu hyn në grupin e robërve të gjithëmëshirshmit. Çfarë është adhurimi? Lidhur me këtë, Hazrat Mesiu premtuar salatu selam vazhdon të thotë: Zoti bujar që në surën e parë dhe dha mësimin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Këtu ibadeti do të thotë adhurimi edhe njohje. Do të thënë edhe adhurimi si veprim, po ashtu edhe njohja e Zotit, dhe në të dyat është kërkuar përullësia e robit. Do të thënë, nëse do të bëheni të përullur, atëherë mund të bëni këto gjëra. Prandaj, kur ne themi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, atëherë përveç adhurimit duhet të fitojmë edhe njohjen e asaj lutje, se pse po e bëjmë këtë. Kjo njohje arrihet atëherë kur do të keni përullësi të përsosur. Pastaj Hazrat Mesiu premtuar Islam thot: njeriu deklaron të adhurojë Zotin, por adhurimi a mund të bëhet me një numër të madh sejdësh, qëndrimesh, rukush, ose vetëm të numërosh kokrat e tesbis? A mund të quheni adhurues të Zotit? Adhurimi mund ta bëjë vetëm ai që tërhiqet pas dashurisë së Zotit, aq shumë sa që qenja e atij robi të zhduket midis atij dhe Zotit. Së pari, duhet të kesh besim të plot në Zot dhe pastaj ta njohësh bukurinë e mirësitë të tij. Çdo bekim që marrim, edhe pse dihet që vjen prej Zotit, por këtë dije duhet ta kemi me besim të plot. Robi ta njoh bukurinë dhe mirësitë e tij dhe pastaj të kesh një dashuri të zjarrtë ndaj tij, në atë mënyrë që çdo çast të kesh flakën e dashurisë në zemër dhe kjo gjendje gjithnjë të pasqyrohet nga fytyra. Madhështinë e Zotit duhet të kesh në zemër në atë mënyrë që e gjithë bota para tij të jetë si e vdekur. Çdo frikë të lidhet vetëm me qenien e tij, e vetëm në dhimbjen për të duhet të kesh lezet, vetëm në vetmin për të gjesh rehati, dhe pa atë të jesh aq i shqetësuar saqë nuk gjen qetësinë as gjikundi. Nëse do të arrish këtë gjendje, atëherë ajo është adhurimi. Por si mund të gjesh këtë gjendje pa ndihmën e veçantë të Zotit? Prandaj Zoti ka mësuar këtë lutje, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Do të thënë ne vetëm ty të adhurojmë, por si mund ta përmbushim përgjegjësinë e adhurimit nëse nuk do të kemi ndihmë të veçantë prej teje? Zotin ta konsiderosh të dashur të vërtet dhe e ta adhurosh atë. Kjo quhet velajet, pas të cilës nuk ka ndonjë nivel tjetër. Por ky nivel nuk mund të arrihet pa ndihmën e Zotit. Shenja e gjetjes së saj është që zemra pushtohet nga madhështia e Zotit. Ajo pushtohet nga dashuria e tij dhe zemra të mbështetet vetëm nga ai dhe ta doje vetëm atë dhe ta zgjedh vetëm atë para çdo gjëje dhe qëllimin e jetës. Qëllimin e jetës të kujtojë vetëm kujtimin e tij. Në një vend tjetër, duke përmbledhur gjetjen e adhurimit të vërtet, thotë: shtylla e adhurimit është që të qëndrosh në atë mënyrë siç po e sheh Zotin, ose të paktën Zoti po e sheh atë. Po të sheh ty,
robi të pastrohet nga të gjitha llojet e shirkut dhe të kujtojë vetëm madhështinë e zotësinë e tij dhe të bëj shumë lutje para tij duke i kërkuar falje dhe mëshirë. Vazhdimisht të pranojë fajin dhe dobësinë e vet në mënyrë që të pastrohet shpirti dhe të krijojë lidhjen e fortë me Zotin e të zhytet vetëm në dashurinë e tij. Kjo është përmbledhja e namazit dhe e gjithë kjo përmblidhet vetëm në surën El-Fatiha. Shihni se në lutjen Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shfaqen dobësitë tuaja dhe ndihmë i kërkohet vetëm Zotit e pastaj robi lutet të ndjek rrugën e profetëve e të dërguarve të Zotit dhe kërkon ato bekime që janë shfaqur përmes profetëve dhe të dërguarve në këtë botë. Bekime këto që mund të arrihen vetëm e vetëm duke ndjekur hapat e tyre. Pastaj është mësuar lutja që nga ata që kanë qenë rebel dhe mosmirënjohës të devijuar të ruhemi, të cilët që në këtë botë tërhoqën zemërimin, të cilët botën e morën si synimin e tyre të parëm dhe e lanë rrugën e drejtë. Urrëtia nga mëkatet është një bekim shumë i madh. Si mund të arrihet ajo? Hazrat Mesihu premtuar Islam thot: nuk ka ndonjë bekim më të madh se sa të kesh urrëtie nga mëkatet dhe Zoti vetë ta mbrojë atë nga gjunahet. Por nuk mund të arrihet vetëm nga përpjekjet ajo apo vetëm nga lutjet, por duhet të bësh të dyja bashk. Siç Zoti ka mësuar lutjen Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, do me thënë të gjitha aftësitë që Zoti i dha njeriu duhet i shfrytëzojë ato, pastaj fundin apo rezultatin t'ia dorëzojë Zotit. Me fjalë, robi i lutet Zotit: o Zot, unë jam përpjekur aq sa më kishe dhënë mundësi. Ky është kuptimi i pjesës Iyyaka na'budu. Dhe pastaj duke thënë wa iyyaka nasta'in, ndihmën i kërkoi Zotit. Për fazat e tjera, o Zot, ty të kërkoj ndihmë. I pamend është ai që vetëm lutet dhe nuk i shfrytëzon aftësitë e dhuruara prej Zotit. Një njeri i tillë si mund të korrë suksesin? Pastaj tha që i devotshëm dhe me takua është vetëm ai që edhe përpiqet, po ashtu edhe bën lutje. Mesihu premtuar Islam thot, nëse ai edhe përpiqet, po ashtu edhe lutet, e prap nëse pson humbje, atëherë Zoti e shpëton atë nga edhe humbja. Do me thënë, të bësh edhe përpjekje edhe lutje, por për shkak të ndonjë dobësie tënden, nëse ose je afër të bësh ndonjë dobësi, nëse nuk e arrin suksesin, atëherë Zoti e shpëton, Zoti të shpëton nga humbja. Çfarë dobësie mund të jetë? Nëse hyn në gjuna ose detyrohet të bëjë diçka, atëherë Zoti prap e merr në përkrahje. Pra nëse të bësh të gjitha përpjekjet nga ana jote dhe të bësh edhe lutje, atëherë Zoti edhe të jep vullnet të largohesh nga mëkatet, edhe sikur të bësh ndonjë gabim, ai të shpëton ty. Pastaj duke treguar lidhjen e atributeve Al-Hayy dhe Al-Qayyum me ajetin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot: duhet të dimë se Kurani që ka përmendur dy atribute të Zotit, të cilat janë Al-Hayy dhe Al-Qayyum. Al-Hayy do të thot Zoti është i gjallë dhe të tjerëve u jep jetë, dhe Al-Qayyum do të thot ai është i qëndrueshmi dhe të tjerëve u jep qëndrueshmëri. Të gjitha llojet e jetëve e qëndrueshmërive, qofshin fizike apo shpirtërore, burojnë pikërisht nga këto dy atribute. Ndaj atributi Al-Hayy kërkon që të adhurohet ai, siç është përmendur në surën El-Fatiha Iyyaka na'budu, dhe Al-Qayyum kërkon që ai të lutet për ndihmë, dhe kjo është treguar në ajetin Iyyaka nasta'in. Pra qoftë në çështjet e kësaj bote apo të botës tjetër, botës shpirtërore, njeriu vetëm duke u bërë rob i vërtet mund të përfitojë nga këto atribute. Mund të bëhet trashëgimtar i bekimeve të botës edhe të ahiretit.
Siç u tregova edhe më herët që nëse falenderojnë Zotin Rahman, pra të gjithëmëshirshmin, kjo të nxit për adhurim, ndërsa Rahimi të nxit për të kërkuar ndihmë. Siç u bëra të qartë se këto gjëra i përfshin edhe çështjet e botës, po ashtu edhe çështjet shpirtërore. Namazi është bërthama e adhurimit. Do të lexoj edhe një fragment tjetër të Mesihut premtuar për këtë. Ai thotë: adhurimi më i mirë është që njeriu të falë namazet e 5 vakteve në kohën e tyre dhe të tregohet i paluhatshëm në faljen e farzve e suneteve. Edhe me gjithë zemër e me gjithë shpirt të përpiqet për të gjetur kënaqësinë edhe bekimet e adhurimit. Sepse namazi është një mjet mbartës i tillë që robin e çon deri te Zoti i Madhërisëm. Përmes namazit njeriu arrin në destinacionet ku nuk mund të arrijë dot me kuaj. Gjahu dhe fruti i namazit nuk mund të merret nga shigjetat. Sekreti i tij nuk mund të shfaq nga pendat. Domethënë vetëm nga shkencat. Ai që e përvetson namazin gjen të vërtetën dhe realitetin dhe arrin deri te ai i dashur që është i fshehur në perdet e së padukshmes dhe ai shpëton nga dyshimet. Ndaj ti e sheh që jeta e tij është ndritur, pra jeta e një njeriu të tillë. Fjalët e tij janë perla, fytyra e tij është hëna e plot, vendi i tij është i ngritur. Ai që përulet në namaz me sinqeritet, Zoti i ul edhe mbretërit para tij, duke bërë robin e tij mbret, i cili më parë ka qenë pronë e dikujt tjetër. Edhe këtë fragment e kam marrë nga libri e Gjazul Mesih që është në gjuhën arabe. Namazi sigurisht është një ibadet shumë i lartë. Është një mjet që e afron robin te Zoti. Por për disa njerëz vetë Zoti thotë se nuk u pranohen namazet. Sepse ata nuk i falin ashtu siç duhet. Disa njerëz thonë se nuk gjejnë kënaqësinë në namaz, nuk e arrin atë gjendje që duhet ta fitonin në namaz. Hazrat Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam lidhur me këtë thotë: disa njerëz thonë se nuk gjejnë lezet në namaz, por unë u them falni namaz dhe vazhdimisht falni. Në disa nivele të takuas, njeriu e zë për tatësia. Atëherë robi duhet të përsëris lutjen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shejtani në keshf tregohet si hajdut apo rëmbyes. Robi duhet të bëjë padi kundër tij te Zoti, duke thënë se ky rëmbyes apo ky hajdut nuk po më liron, ndaj erdha te pragu yt. Ata që bëjnë padi të tilla kundër shejtanit dhe i kërkojnë ndihmë Zotit përmes lutjeve dhe nuk lodhen, ata fitojnë një forcë e një fuqi përmes së cilës shejtani vritet. Por për ta bërë këtë padi e për ta fituar këtë forcë, njeriu i duhet një vërtetësi dhe sinqeritet. Dhe lutja e tij të jetë e mbushur me dhimbje. Kjo dhimbje fitohet nëse merret parasysh se shejtani është vjedhës dhe rëmbyes. Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë se një sinqeritet të tillë mund të gjeni vetëm atëherë kur do të pranoni se shejtani më erdhi në qafë si një vjedhës. Citoj: kjo dhimbje fitohet nëse merret parasysh se shejtani është vjedhës dhe rëmbyes. Me fjalë, ai dëshiron ta zhvesh robin dhe përpiqet të sjellë sprovën që i kishte sjell edhe Hazrat Ademit. Nëse do ta kesh parasysh këtë, atëherë vetë shpirti do të përtas me zë të lartë: iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Vetëm ty të adhuroje, vetëm prej teje ndihmë kërkoje. Siç u tregova edhe më herët shembullin e ashabëve të cilët e dinin shumë mirë këtë lutje, si vazhdimisht përsërisnin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, në mënyrë edhe ta kryen obligimin e adhurimit, po ashtu edhe të shpëtojnë shejtanit dhe të fitojnë sa më shumë bekime të Zotit të Madhërisëm. Në një vend tjetër Hazrat Mesihu premtuar Islam thotë: përsërisni shpesh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in në namazet tuaja. Iyyaka nasta'in ju sjell bekimin e Zotit që ju ishte humbur. Pra, kjo përsëritja e shpesh sjell bekimet e Zotit, ato bekime që ju ishin humbur.
Zoti na mundsoft ti zbatojmë këto këshilla. Zoti na mundsoi ti zbatojmë këto këshilla të Hazrat Mesihut premtuar alayhis salam, që janë të paqmueshme dhe janë si perla, dhe në të dhe ne të hymë në grupin e atyre robërve të Zotit, të cilët çdo çast fitojnë ndihmën e Zotit dhe të cilët Zoti gjithmonë i mban në strehimin e tij. Ne të përfitojmë sa më shumë nga ky Ramazan. Lutuni sa më shumë në ditët e mbetura të këtij muaji. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.